Në Washington ndodhet këto ditë ministri I Ekonomisë dhe I Financave I Kosovës, Ahmet Shala, për të marrë pjesë me grupin e politikanëve dhe udhëheqësve politikë dhe të biznesit nga vende të ndryshme të botës në Mëngjesin Kombëtar të Lutjeve, një traditë organizuar nga Kongresi Amerikan. Zotin Shala, kemi sot të ftuar në studion e zitarit. Zotin ministër, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirësigjet. Zotin Shala, si shtam, ju keni arë për të marrë pjesë në Mëngjesin e Lutjeve, po njëkohësisht edhe për të disa takime me zyrtar amerikan dhe ndërkombëtar të financave. A mund të njëni shkurtimisht me to? Është hera parë që marrë pjesë në këtë ngjarje konsideroj shumë të rëndësishme për të pas mundësi që të takohesh me njerëz të nivelit më të lartë të shtetit amerikan të institucioneve të ndryshme botërore, ku delegacioni I Kosovës në përbërje të ministrit punëve të jashtme, zëvendës kryetarit të parlamentit të Republikës Kosovës, zotit Petrovic, dhe mua patëm rastin të takohemi me antarë të lartë të senatit amerikan, të kongresit amerikan. Unë po ashtu pata rastin të shfrytëzoj këtë vizitë dhe të kem takime profesionale të niveleve të ndryshme me thesarin amerikan, me State Departmentin, me Bankën Botërore, me nivellet më të lartë pothuajse, si dhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar për të diskutuar mundësitë e programeve dhe projekteve për zhvillimin më të shpejtë ekonomik. Po, zoti Shala, por ndërsa ju keni qenë këto ditë në Washington, siç pam dhe në lajmin që sapo lexuam, në Kosovë ka patur protesta të policisë së Kosovës dhe kanë në plan edhe punonjësit e shëndetësisë të zhvillojnë protesta për rritjen e pagave dhe përmirësimin e kushteve të tyre të jetesës në përgjithësi. A rrezikon vendi të përballet me trazira sociale? Nuk do duhej, në fakt neve kemi në dy vitet e fundit kemi arrit të përballemi sigurisht me sfidat e mëdha ekonomike, por gjithsesi kemi arrit edhe të adresojmë disa nga problemet sociale. Siç e dini, vitin e kaluar qeveria e Republikës Kosovës ka ngrit pagat për arsimtarët, për stafin civil, për pensionistët dhe natyrisht që kërkesat e disa segmenteve mbase mund të kuptohen, por rritje pagash do të jetë shumë vështirë të justifikohet në këtë nivel të zhvillimit ekonomik. Neve duhet të krijojmë një gjendje të re, stabile ekonomike dhe pastaj të kemi mundësi të ndajmë atë që krijojmë, jo të ndajmë atë që se kemi krijuar ende. Kështu që unë besoj që me një dialog dhe një bashkëbisedim dhe bashkëkuptim për përgjegjësi që I kemi për të mbajtur shtetin e Kosovës në kamp të veta, në rrugën e saj drejt integrimit evropian dhe obligimet që I kemi qoftë ndaj Fondit Monetar Ndërkombëtar, Bankës Botërore dhe institucioneve tjera Komisionit Evropian, neve duhet jemi të përgjegjshëm për atë që bëjmë. Dhe unë jam shumë I sigurt që leadershipi I Kosovës do të ketë mundësi, aftësi dhe besoj edhe vetë punonjësit do ta kuptojnë që neve duhet të ndajmë përgjegjësinë bashkërisht qytetare dhe atë shtetëfrymuese. Gjatë vitit kaluar në investimet në Kosovë kanë rënë. Kjo është për efektin e krizës botërore financiare, por a ka dhe faktorë të tjerë që ky numër investime është ka rënë? Natyrisht që faktori kryesor është kriza ekonomike, por sigurisht që ka pas ndoshta edhe një element tjetër se ende nuk kanë dalë në treg, nëse mund të them, kompanitë fuqishme vitin e kaluar. Neve si vjet kemi marrë gjitha masat që kompanitë e mëdha të publike të jenë në treg për sektorët privat, qoftë përmes koncesionimit, siç është aeroporti Prishtinës që do të përmbyllet në prill, qoftë format e tjera të involvimit të sektorit privat dhe viti 2010-2011 do jenë vite vërtet të fuqishme të intervenimit të sektorit privat dhe të financimit të projekteve të ndryshme. Unë isha këtu në tashë përfundova takimin edhe me OPIK-un që bën sigurimin e financimin e projekteve në shtetet e ndryshme. Çfarë është fjala? Për çfarë projekte? Jemi të fokusuar me OPIK-un për autostradën dhe për projektet e tjera zhvillimore. Dhe besoj që në vitet, si thash, ky vit do të filloj me investimin në autostradë, e cila do ndroj strukturën, nëse mund të them, edhe të fluksit ekonomik edhe politik dhe në pozicionimit të Kosovës ndryshe në Ballkan. Është një projekti madhi cili do të ketë ndikime të shumta ekonomike dhe tjera sociale të punësimit sidomos. Do kemi po ashtu involvim të këtyre institucioneve edhe në projekte të tjera, siç është në energjetikë dhe në projekte të tjera zhvillimore.
Ambasadori amerikan në Prishtinë këto ditë foli për rëndësinë hyrjes së investimeve të huaja në Kosovë dhe përmendi si faktor për arritjen e këtyre investimeve gjendjen forcimin e institucioneve të Kosovës. A ekziston klima e duhur sipas mendimit tuaj për tërheqjen e investimeve në Kosovë? Kosova definitivisht është vendi me taksat më të ulta në Evropë. Kjo është, do të thotë, një konfirmim I të gjitha institucioneve, qofshin ato lokale apo ndërkombëtare. Sigurisht për të përmirësuar klimën e vitin shumë faktorë të tjerë përveç taksave. Ajo është një ndër faktorët që ka qenë deri sot dhe do të jetë mbas edhe pak ditë ose pak kohë është problemi me energjinë elektrike, por qeveria ka bërë me gjitha institucionet e Kosovës hapin, konsideroj tani ma përfundimtar për të ecë përpara me këtë projekt, jemi konsoliduar edhe me institucionet botërore, se që është banka botërore dhe shtetë bashkuar të Amerikës USAID-i. Ka qenë një kogja debat se qëfar do tjetë masia këti projekti, si të shkod me te, tani përfunduan ato dhe projekti do të ecën, deri në fund të vitit do të ecën me paktën 500 megawatt dhe 500 të tjera me vonë. Çfarë strategjie ka qeveria e Kosovës për zhvillimin ekonomik të vendit përveç këtyre fushave që ju sapo përmendët? Sigurisht zhvillimi I sektorit privat është strategjia vetme, nëse mund të them, e racionale që do ta tërheq Kosovën nga vendi si mbase ende I pazhvilluar në region. Neve do bëjmë gjithçka që është e mundur që Kosova të jetë vend ku biznesi do të ketë lehtësira dhe do të ketë birokraci sa më të ulët. Jemi të vetëdijshëm për disa vështirësitë, sidomos ato që janë raportuar edhe në raportin e Bankës Botërore Doing Business in Kosova. Është formuar një task force e cila do të listojë, nëse mund të them, veprimet se çfarë duhet bëjmë. Besoj janë identifikuar rrugët dhe mënyrat. Bujqësia do të jetë një faktor, një sektor tjetër në të cilin do fokusohemi. Si dhe infrastruktura e cila deri më sot e ka bërë Kosovën vend jo shumë atraktiv për të lëvizur dhe për të transportuar mallrat që vijnë apo që prodhohen në Kosovë. Këto ditë ndoshta ju keni marrë pjesë edhe në takimin e bordit të drejtorëve të Bankës Botërore që ka miratuar strategjinë dyvjeçare për ndihmat ndaj Kosovës. Në çfarë fushash do të jetë kjo ndihmë e Bankës Botërore? Pas bisedimeve intenzive neve që kemi pas që një kohë, fatmirësisht par dje, në fakt, bordi I drejtorve aprovoj strategjinë dyvjeçare në të cilën në mënyrë mjaft implicite paraqitet mundësia involvimit të Bankës Botërore në projektet pothuajse ato që I përmena, qoftë në sektorin energjetik, qoftë të bujqësisë, qoftë në katastër, qoftë në përmirësimin e menaxhimit të financave publike, si dhe të tejkalimit të çdo nëse mund të them, probleme ose birokracie në shtet për të bërë biznes më lehtë. Jonë këto elementet të cilat jenë identifikuar, neve po ashtu po përpiqemi që të involvohemi edhe më tej në involvim më aktiv të Bankës Botërore në projekte strategjike zhvillimore të Kosovës, qofshin ato të infrastrukturës, qofshin të punësimit, jemi në një projekt shumë të mirë për punësimin e qëndrueshëm në Kosovë, cili pothuajse ka përfunduar si studim dhe si tilli për krahun nga Banka Botërore. Janë projekte këto që do të hapin rrugën e zhvillimit më të shpejtë ekonomik të Kosovës në vitet dhe dekadat e ardhme. Të ardhurat nga puna e migrantëve janë një ardhur e rëndësishme ekonomisë të Kosovës në kushtet kur vendi, domethënë, në mënyrë indirekte preket nga kriza botërore. Shkurtimisht mund të na thoni sa e ka ndikuar kjo negativisht në ekonominë e vendit? Ka shia saj që farë jemi friguar, dhe idhën them Kosovaret ende fillojnë të dërgojnë në parat familjeve të tyre. Forma e dërgimit të parave në base ka ndryshuar dhe kjo mund të ketë në statistikat e veta një ndikim pak më ndryshe. Tani shumica Kosovarve përveç dërgimit pak më të vogël të parave, ka shi mundësive të tyre, familjeve dhe farefisit, kanë filluar të sjellin investimet e tyre dhe këto paraqiten si FDI. Si investitor. Faktikisht si investitor të huaj, jo si remitenca dhe kjo e ka ndryshuar pak strukturën që është përmendimin tem diçka e mirë që po I ndodhë Kosovës dhe uroj që kjo proporcion të përmirësohet, sepse I tregon dy gjëra, në një që gjendja sociale në familjet e Kosovarëve ka ndryshuar për të mirë, besoj, dhe në anën tjetër Kosovarët fillojnë jo vetëm të sjellin të mbajnë familjet gjallë, por të krijojnë vend për familjet e veta dhe për punëtorët të rinjë. Zoti Shala, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë, faleminderit.